ndërprerjet e energjisë elektrike do të ndjehen edhe këtë verë, megjithse korporata elektroenergjetike ka të siguruar sasinë e nevojshme për furnizimin e konsumatorëve. Shkak janë remontet në stacionet elektrike. Drejtori operatorit të sistemit të shpërndarjes, Said Dolapi, tha se remontet do të vazhdojnë të kryhen deri në fund të shtatorit. Operatori i sistemit të shpërndarjes ka pas energjinë e nevojshme për shpërndarjen 24 orë me dhe plotësimin 24 orë me energji elektrike të nevojave të konsumatorëve. Ndërprerjet vijnë për efekt të remonteve të cilat janë të detyrueshme dhe janë të planifikuar që në fillim të vitit. Janë remonte të cilat kryhen në drejtoritë e tensionit lartë që kanë të bëjnë me remontet në nën stacione, me mirëmbajtjen dhe fuqizimin e nën stacioneve. Sipas drejtorit të OSSH-s, në përjashtim të zonave turistike ku remontet kanë përfunduar në pranverë, pjesa tjetër e vendit do të vazhdojë të ndjejë mungesën e energjisë gjatë ndërprerjeve disa orëshe.